Dhe do të flasim tani djema për veset e këqija që kemi të gjithë, kemi nga i vest keqe. Po patjetër. Vesë që harrojnë batutat për shembull në skenarit kur i kemi. Ca ca. Ë? Harrova batutën. Çka? Do flasim për vetë, do flasim për një koleg, një njerëz që ka një vesë si të besit. Po. Ë? I pëlqen çik. Inteligjenca. Ta kthej, brilesi. Çka, nuk është problemi se pi njeriu në ekran. Fare, edhe pi njeriu, edhe në punë edhe në ekran. Puna është mos kapin kamerat kur pi. Dalesh me gotë në dorë. Dalesh me gotë në dorë, mos dalesh me plurë në për... Ja, dhe një vest tjetër o besi. Të dalesh me pijë. Me që jemi në përpije, kështu, aji Aleksi që bëse. Aleksi është shumë mirë, është e faza e konvulsioneve. Ashtu, a? Është akoma i vetëmuar. Duket, duket. Po unë them ta marrësh atë ambulancën, një që je. Ma lere, tani, dëgjoj, nuk e marrë ambulancën, mos më merë me Aleksi, më lini drejtoj programin, se më çmendet tani. Se merë me Aleksi, nuk e gjen gjë Aleksi do shërohet. Më mirë, okay. Po flisnim për veset, shikoni veset. Sa veset po është Hard Talk nga Roland Qafoku, paska dhe veset tjera përveçse. Të nderuar teleshikues, përshëndetje. Ky është emisioni Hard Talk dhe un jam Roland Qafoku. Mësohem. Profesor, po si ka mundësi kombi më i vjetër në Evropë ja kanë marrë tokat copa copa sikur të ishin copët e një lope të therë. Lope të therë, krasim mi gjetur në fakt. Nga një herë të ngellës. A, vesi, vesi. Ceramika nga hekuri. Ishte tek apo dopi? A, se më kujtove hekurin. Më kujtove hekurin sepse të parë në Evropë hekurin e prodhuan e bën i lirit. Po jo, dhe jo. Jo, jo. Nga kujtë të gjithë. Jo, besoj. Po, në fakt, gelikesh. Ajo që ne të haroj të shikë. E gjenë më njërë. Opa, një dopje, kjo ishte dopje për më. Është mundur, ku? Është mundur, në betej në Devol. Në Devol? Po, e ordaj. Sa bukë. Si flitet mjaftë. Në dzejme, qik nga i qik, po vinë në qef. Do në kisë ndihmuar mjaftë. Sa milion? 15 milion euro? 15 milion euro, pa, edhe një dopje tjetër. Spartaluar edhe ka... Sa është numri tyre? 26. 26 qytete Akili, e? 26 dopjo. Në fakt... Ashtu duket. Në fakt, po bën efekt, filloj. Ikim, ikim, se. Ka e të mbyllim për emision me kash. Mund të thua që njërë, profesor? Profesor, mund të thua që njërë?